Kemi dhënë zgjidhje edhe atë realisht e kemi bo pa asnjë kundërvlerë, pra s'kem kërku asgjë nga Vetëvendosje, deri tani kem propozu tre emra që mu i votojnë, e dini, është Saranda Bogujevci, Shqipe Selimi, edhe Glauk Konjufca. Nëse sot do të kishim njërin nga këta tre emra, pa asnjë kërkesë, pa asnjë kusht, ne do t'i votojshim. Edhe për këtë edhe erdhëm realisht në seancë, me shpresë mos rastisht ka ndryshim, se për këtë emri zotit Limaj nuk kem ndonjë qëndrim, pra s'kem marrë një qëndrim të tillë. Po pikërisht emri Glauk Konjufcës që ju e keni shtu së fundmi në listë, zoti Limaj konfirmoi që është takuar me të në këto diskutimet për pozicione të reja. A mund ta lëkundni qëndrimin e juaj për një votë? Shiko, tani ato s'janë pjesë e interesimit tim. Kush me kënd takohet, më tutje është diçka mos i s'përbën ai lajm. Ajo që është interesimi imi është me e zgjedh kryetarin e kuvendit, ose kryetaren, edhe ne kemi dhënë tre emra që ja jepim votën pa asnjë kusht. Edhe këtë nuk jemi, nuk kem kërku as që të jemi bashkë me opozitën, në këtë rast as me PDK-në, as me LDK-në, pa asnjë kusht, pa asnjë kërkesë, nëse na japin këta tre emra, një nga tre, sot e kishim votu edhe kishim kalu në tema tjera, nëse Vetëvendosje s'i ka numrat për qeveri, prap mundet me e bllokue konstituimin e plotë kuvendit të nënkryetar, po kishim mujtë paktën me zgjedh kryetarin dhe jemi për. A mund të ndërrojnë Albulena Haxhiu? Nuk e di, edhe kjo s'është pjesë e imja, po nuk e kuptoj, pra ata njëjtin qëllim e arrijnë edhe me një kandidat tjetër në kuvend, ta zomë na ke përmend tre emra që jepim votën, ata kishin mujtë me kry punën sot, pa asnjë borxh, pa as i kanë borxh aleancës, as kem kushte, as kem kërkesa, dhe nuk jemi, e s'do të jemi pjesë e një qeverisje e Kurtit 3, angazhohet për qeverinë e opozitës, sa i përket kuvendit, nëse është kandidati unifikues e votojmë. Po thoni që nuk keni kërkesa, mirë po vetë tre emra që i keni propozuar nuk janë kërkesë për Jo, këto janë ndihmesë, ju lutem. Ne kemi dhënë zgjidhje. Ata s'po e kanë votën për kuvend, ne ju kemi dhënë ndihmë. Ku japim ndihmë atyre, fakt jo atyre, Kosovës po japim ndihmë. Ne kemi bo edhe një veprim tjetër me ndihmu këtë gjendje, ju kem drejtu gjykatës kushtetuese, ende s'kemi pra përgjigje. Në kapacitetin tonë si parti politike, në përgjegjësinë tonë, jemi të gatshëm pra të veprojmë, s'pari të votojmë një kandidat unifikues, dhe të pa asnjë borxh, pa asnjë kusht, pa asnjë kërkesë tjetër, njëkohësisht edhe presim vendimin e gjykatës, shpresoj që të do të. Po i përmendni vazhdimisht tre emra pra që i keni propozuar dhe po vazhdoni me tregu që nuk keni qëndrim për Limajn si kryeparlamentar. A hiç nuk e keni diskutuar në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës edhe jo një qëndrim personal të juajin, po besoj që e keni për Fatmir Limajn si kryeparlamentar. Jo, s'kemi, s'kam në qëndrim, s'kemi diskutu për këtë pjesë. Kur do të diskutoni? Nuk e di, se kem për Po flitet vazhdimisht që mund të jetë edhe ai emër i ri, a nuk e po diskutoni në aleancë? Po ju flitni sa të doni, po ne jo, po ashtu i kemi drejtat tona, për çka bisedojmë? Ne kemi bisedu për tre emra unifikues, nëse janë për, ja japim votat. Faleminderit shumë.